prekim një tjetër realitet, një realitet që ndoshta është larg qendrës së syrit të gjithkujt, por do të flasim për 200 banor pranë kulturës, të cilët me sa duket janë të detyruar të përdorin ujë të ndotur sepse ai del nga rubinetet e tyre. Edhe Rigels Malile, korrespondenti ynë na tregon më shumë. Atë Rigels, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Rigels. Mirëmëngjes Drini, mirëmëngjes Aulona. Në fakt është një realitet që le të themi ngelet në kufit e dhimbjes pasi banorët e fshatit Beduqas në bashkinë e Këlcyrës, edhe pse janë vetëm 4 kilometra larg qendrës urbane, larg qendrës së qytetit, detyrohen që të konsumojnë ujë shpesh të ndotur ose në mënyrën më të vështirë të shkojnë ta blejnë. Ishte mjaft e dhimbshme fakti që banorët tregonin se duhet të shisnin qumshin për të bler ujin e pishëm, ndërkohë që siç ndodhë rëndom, të gjitha ankesat apo kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhër. Kjo pasi askush nuk i ka dëgjuar, madje nga ana e ujësjellësit të Këlcyrës thuaj që uji është brenda të gjitha parametrave, por vetëm pamjet e transmetuara në aty CNN tregonin qartë që uji ishte i pakonsumueshëm përveç ankesave të banorëve, të cilët theksojnë faktin që janë të detyruar të shkojnë të mbushin ujë në burime alternative ose ta blejnë atë për të konsumuar për të pirë. Pra është një realitet që nuk di se çfarë të thuash në kohën që askush nuk i dëgjon këta banor dhe nuk janë pak, janë rreth 200 banor në fshatin Beduqas, të cilët të përballen me këtë situatë mjaft të vështirë, po themi. Atë mendosh se apo bëhet zgjidhje vendore që ky mund të ishte një problem që dhe mund të ishte dhe duhet ishte zgjidhur normalisht. Kush do duhet që të mbante Rigels nga një informacion paraprak aty në zonë? Kush mund ta zgjidhë këtë situatë për shembull, mbase duke përfituar dhe nga kjo lidhje direkte, mbase po na dëgjon dikush që ka diçka në dorë për të dhënë zgjidhje. Si do nga mund të vi zgjidhja? Kjo është absolutisht detyrë e bashkisë së Këlcyrës dhe drejtorisë së ujësjellës kanalizimeve aty, edhe pse tashmë ka një varësi, le të themi, centrale ujësjellësi, por mbetet gjithmonë nën kontroll dhe nën supervizimin e bashkisë. Pra, me një dëshirë të mirë mund të gjendet arsyeja se pse ndodhet uji ku ka ndërhyrje dhe të rehabilitohet dhe pastaj të vazhdoj pastrimi i depove, sepse depot ishin realisht shumë të ndotura. Depot që furnizojnë banorët me ujë. Janë të ndotura si pasojë akumulimit ndër vite, le të themi, të efekteve ansore, ambientale, apo ndonjë arsye tjetër? Sepse aty nuk ka patur asnjëherë ndërhyrje për të pastruar depot, është bërë vetëm rehabilitimi i rrjetit të shpërndarjes në ujësjellës, por nuk ka patur ndërhyrje të mirë fillta për të pastruar depot dhe duke qenë se rrjeti prej vitesh ka qenë i amortizuar, ka pasur grumbullim të aluvioneve, le të themi, në bazenet ujmbledhëse që duhet të ishin pastruar për para se të vijë në funksion ujësjellësi, por tashmë mbetet një punë goxha e madhe për të bërë, por që mund të zgjidhet me dëshirën e mirë të njerëzve. Po, pra me dëshirën e mirë, po mbi gjitha e kanë për detyrë ta zgjidhin sepse fund fundit për këtë punë janë atje dhe drejtojnë dhe gjithë zonën. Mirë Gilsen, falenderojmë, do të jemi me Rigelsin pak më vonë. Po, pa tjetër. Me muaj, sepse kemi festival në Gjirokastrës. Kemi rreth fundit të muajt, në mos gabojmë Rigels, në datës 23-24. Në datën 24, qershor, do të startoj në fakt festivali, kështu që do kemi kohë dhe do kemi surpriza në aty. Mirë Rigels atëre. Fund të mbarë, falenderit që na raportove dhe na ngritë këtë shqetësim, natyrisht do të jemi në komunikimet tona të herpasershme. Faleminderit. Ju përshëndesim Rigels Malilen, pra gazetarin tonë Gjirokastër, i cili nga gjithë zona aty përreth na sjell herpasherë informacione dhe na furnizon me lajmet më të fundit që vijnë prej ande.